kunna vara min. Hallå. Och pass ett mira pass. Hallå. Hallå min. Jag är sen lov, ja. Och så står kapak här stått och urit då. Vad är fåza passa? Och mig sätter bort. Poi, pjatë vudi për miqë. Shkuzi në miqë me thunë këtë dhamë. Në me të këptu, kjo pjesa këtë nejnë ashtë e jemi e që di une. Dhe... Ka gartë të më thumë qëto miqë se mu më vim me ka përsy këtu pari. Një dhe me ka përsy se po hinë lëpë të huja, po hinë gjoja. Të më shiri pak të fukur i pak të është. Më stalon pak shështo. Miq, hajde. Unë që të pari ka përcej. Unë e këtu dhe dalë nudhe, dalë temolje, dalë fushaj. Që të pari ka mudhën në. Po ka udhë në thonë, ka udhë këtë, unë është krepi zoti këtë, ka përcej këtu. Po gjonë së një nëllë në avi që tu. Ato mund me t'hinë e kamas, o miq, po... Ti jam i gjithë se të përnesh gordën se të mëshesh i nërë, i nërë gjonë e huje, i nërë që ishë nuk i nërë, veç dhe të me përnu. Po miq, po... Nuk se jenë të më pëngu kur gja ljotë. Pe të një, shka po të më thonë, hadi ka të miqë. Së mund me t'koptu për miq, pëse për thurë këtë gardë? Për thurë, për më shiri, mës me bo dam, mës me i gjonë e huje. Po po be miq, po po t'kuptoj, që po do me thurë, mës me i gjonë e po... Shpitemi të thurë ti, shpitiv pëse? Aaa, t'hallo e pak shkajtë dhe shme thonë kallë dhe miqës, t'hallo e pak shkajtë dhe shme thonë, hajde. Dhe miqës po du me thonë kur gjopë, veç po thonë, pëse në abortemi me thurë gardë? Po në kështu be miqës t'a borri, t'a borri jam, a borri ju, ne? Po be miqë, po, amon, unë jetoj që t'u, o miqë, unë që t'u pari po thonë, që t'u pari ka përcej, shkoj, hici. Nëse të tam shirë në ullën ty edhe bashkë të këtë mundit kjo, e vlavi tem bë? Dom, se lofi lofin së ne mund. Po? Po, je e kitë gardë, mëse thorë këtu se onë e ka përcaj miqë dalë hici, e gjonja nuk u janë të mhi mund a barë. Që gardën, që këtë ki, që? E gardë dhe jëtë në tonë u prishë. Pse o misë për thurë në tonë? Mirë është, i thurët është aja është mirë. Aja është i thurët mirë, që në ka pas mirë pa thurët, është ta thurët i pak edhe më s'mo bon dam edhe qështu. Ebe mi që më kom për me thurë e kësha thurë vetë, e kësha nërejtë vetë. Se kësha lonë këtu për shumë që sëm hinë ljopë, vetë e kësha dole kësha thurë. Halo, ebe mi që. Në ka është i një vlavi temë, për sa ka thurë ajë, unë e kom posë vlo, e që i të kanë gjërë vlavit, se një pasikoti atinë aty bërë, jo që e thurë, për e hje kejtë, e cilë kejtë. O misë të cilë është të jetu tash në shpit veti, ju shë keni bo për para, mune vëlla bëmish nuk e di. Asaj përket tash, të shpjes tem, ho e lashtë thurët, ho pa thurë, ho është kejtë problemi. Ja më në misë, jo. Ja, nuk është ashtu. Nuk është ashtu shkollëti. Ma e lashtu, të në është pakullë se... Se pakon që pakon që... Po më qa se më bojnë zararë mu ljopë, e ka të mundit, më bojnë mu më bëmiqë. Ne... Së po të thamë tip se pëthurë, ani, mirë, shumë falim derit. Qëra, i migja, kur dvjetë interesohet për mu në nina, Shumë milion tërë. Se në të kuptoj, të kam i gje, pak kam vend bobëse. Dë qysh, s'po muj me kuptu këtë fa punë. Jam i gje. Me pesha që sa ku po hejtë, sa ku po kalën. Për i dike zlavit e te i sot isha që më kanë dollë se e në durësh
Pesha që ka zonë me livrit gurt, po... Kush o të thonë... E kush o të të shtimi, gja nuk e di. Ho, be pasha, mingjen. Gallo, mingjen. Ty o të ta prej menja që ashtu. Se... Unë e guri s'kom prej këtëri sot. As këm livrit. Ja, se po ta fjallën... Gurt e mingjes. O minq, po s'pi merë vesh të anë dhe shka po du me thonë. Se po ta fjallë të gurë të meqës, po... E po ta ma abetin që... Po më doka që ti penin vetin që je boti... Në vetit dhe ma qenë me kakete dhe edhe të shkojnë t'ju sanë dhe që shdinë ti, po... Jo më në miqë, jo se valoj puna dhe aburi dhe shpija kanë shumë. Shumë punë. Shumë punë. Që ndanë por ti, për mos me bon zonë, desh në ordë, me anisë dhe me punu... Me thur, e të në me qirë ma abitin me miqën. Se kjo e jashtë sukur miqë s'ki ti punë këtu. Jo be miqë, nuk jam të thonë është. Shpia jem është si shpia jote. Haj zoti mos e baftë me thonë që s'është e jote. Po më vesh një apodu me thonë që na i kemë dy shpia. Dy shpia të të dollë tem. Së në pekuptoj mi i fjallën ta unë është amë thallë gurt për livrit. U miqë, sa i përkesh pjesë tem, qëmon, jetës tem, unë nuk jam maj vogë, di si që vepraj. Po, më erdhë interesant si të poshtë të thurë gardë, se sa, që kjo gardë është i pa nevojshëm të. Nuk kem kur farzori, pse me thurë gardë. Ti shka në farzori, Faliminejer, kisha do t'kisha një mund që besa dhe vete kisha thurë. Qëto be miqë, përnë do në u dhe kemi lanë. Ty be asë ne pa që po, asë gardhe, asë gardhe, asë ne pa që këshyra, s'ke dollë me këshyra, po hajtë se jeni bon ju të rive, ju ka bon me një para, keni të i duke që këtë senet, jeni të i ditë ju, po hajtë lijetë ma betë, po ka dhe shumë senet tjera miqës që të në bon lafë me të. Po është edhe qaj tuk që shtu dhe, qaj Izabel që shtu dhe, qaj Mal që shtu dhe, Vez, miq, nuk jam ka të marrë vesh kajtë. Jo, merë ti vesh, merë. Ti merë vesh, mirë të kjerë dhe të gardhi këtu. Jo, se ka prej në kush Zabej, linë e malin, atëherë nuk po desha sen. Jo, miq, nuk ka prej Zabej kërë kush e qas malë, se i kom dollë zotë të i sot, edhe kam i dollë apet. Po të të me këshirë mi drejtu dhe që të mirë Zabejit e tharave, tukë, se... Se po më duka të këtë, nuk po vej ka me lonë pa i drejtu këtë. Të punë, mirë, dhe mi da mirë dhe me di si cili mirë kjo e ko cila është e vetja, cila është e huja, cila krejtë. O miqë, përbes, ja, dishka s'ko kshna une në vetin tonë, dishka ja, une me sa e di ju me babin i kini pas dobe, meqë ti kini pas regullu këtë fa punë që. Me DNA temen, që më ka kallëzu edhe baba që ashtu është. Pa i ndishka këna pas dobe, ne po kameta që do të mi doa mi drejtu këtë shto. Së Zabila, dhe që të orën e i Sofovitit që ati e së sanë, do të mi drejtu krejtë. Ty be mi gjune nuk po di gja. Po ba, mu ka thonë që kini drejtu këtë hapunqë. Nuk kem nevoj me himi këshu këtë sanë e ishë, po që dyshon, ose që pak nuk një është mirë ti. Që baba t'ka him në tokë ta unë e ma shumë ose ka bo dishka unë apet baba është nga dynjon këtë dynjon apet unë e dhime ty dhe drejton qështu ishti jo pra në kosh që vjen ti i drejton po ndo tu ka është një Zabelqa që e nda ora që i kemi shite që Do të më unë që mi këshyrë për mi, se janë do të sheta, janë do të që i kemi shite. Për shopëm duke që ti s'pedin heq, po... Dhe dhe atë herë dhe masë anë i kemi shite, do të u këtë do. Në që Zabel e kemi shite, që atë orën e gotë e kemi shite. Po do të më unë që mi këshyrë. Në ashtë atë djemë të mesë zritë, nësë ata së... Nuk hinë kësi sanë e kësi ma abitë heq, po... Në shmami hundë me unë të temi që i krymë të sanë e më shjelë mi krejtë. U që e bej sa miqë, këtu jam une, për shka do që t'kish nevoj të thermë, pse jo? Na nuk jim hasëm me zvejti.
Hai zoti mos e ban. Ale mo me miq. Po jo me miq nuk e kam për atë, po. Se di çështa zon që goja më thon ti se ajo na thon atë çështë e thot shumë mirë. Tash jam të thurur edhe kok nëna. Ke ashtu ne po ta po ta ne, tash hajt mos më nejt vetë hova. Ti në vend me armë më mu. Erdhë me çit bande këtu. Jo me miq nuk e shtoj me çit bande. Unë e kështoha për shpis. Edhe të pohë është të thurë gardë që tu që kjo mu në pak habite se nuk jela me qitë bende. Unë me sa e di edhe që shumë ka kazu baba me hopëm ka kazu që besa edhe me ku nëpe këna mu. A peshat përmën aty që aty mu Megja. Megj e të natona ka kazu që është e jo utja. Po mesht në mësë mi kazu ti mu mesht, po është zotin lëmë se i dihën e mesht që shënë ti pëtasht mu kazu ti mu, hajde, hajde babi, hajde mishti mëse i mesht. Mesht i dihën edhe gurët, janë shumë i rriti. Po be miq, po, a më veç kështë të kazu që i baba që më ka kazu mu. Aja pjesa në tonë është e jo utja, e gurë i të këni është e jemja. Tasht, a i gardë, a peshe që i është thuj edhe u prish. Tasht po muj me kuptu pse po dhe po thu gardën, tok tem, nudhën, fakt. Që tu s'po mui me kuptu për miq. Aran jem të e thurë ketë më ditë shkan është e juna, shkan është e ju, tja shkan është e jemja, edhe shkan është e huja miq. Që të jem të e thurë? Përse të jem të e thurë? Po miq, mu baba jem nuk më ka kaldu që është që tu e jotja. Që së është e jotja, ani miq, ani. Ti qysh dush, ba? Ti e di ma mirë, apet une, unë bëhesh mui me të kaldu që më ka kaldu baba. Mare ty për shatë ka kardu baba ti e ka një vogël, po ka të kardu ty qëtër, kush për më duke se? Jo, loj mi, drejtë me të kardu me një gjallë nuk këmë folja se këmë diskutu. Jam të nejtë në shpijen tem, halin tem, punën tem. Jam të umunu sa të mund që ashtu me vitë gjallë, dhe në ajde se nuk o të shku me zarë. Mirë, hajde, a kine punët meshme të sa të këmë kardu? Loj po, be mi që. Si të kishë nejë punë në atë mes, me qumë një grajë punë, ose edhe mësë zgatëhet. Kështë të bo me në shku të Baci Jakub, mujtë më ma gjithë nëjë vend punës më atë mirë. Se që atë ku jam të pënu, dhe mi nuk ka të shku. Shakë, po, kam e gjithë, jam e qiru kalamos, jam e qiru kanala, që të shënë, s'ka atë Jakub, që të i ko? Po, valoj, kanë e mami me qiru kalamos, se sa më shku me vojtë gërë, e me nrejqë atë farë ugrë, atë qërë ku jam të nrejqë, se mëzë. Ja, do të me nërejtë mirë këtë miqë, do të me këshyre dhe shpijen pak me këshyre autopika, sotopika, oshta, qyshonshta, këtë ditë me këshyre të sa. Po, po shpija mirë, o miqë, po thashtë qëkoj mungësha me gjithë me nërru punën, e kam jetë me nërru punën. Ane, nërru punën. Sa s'po paguat, o miqë. Ane, ane, ti nërru punën, e nërru të punën, e di. E di, pajtë në do të qona, e da pak, të ku është të këshyre ka orë atë sërë. Po hajde shkoj ma miq. Jo. Hajde. Jo të më dojt ka orat pak, se të mëra sa kiti sot pak të këshyri pak. Po dojt ka orat pak. Ta me shnash pare të këshyri, me ala pak ka dhe. Ani miq, do ko rrim. Hajde shoha për të mirë. Hajde për të mirë. Ma që një me thurë garë. Në tokë të hemë, nuk përdi. Vaj pluturën, hajte që kem që ato e mberi që të t'i lojna. Se do t'mi qohë që të drumë. Po qejnë ose? Po, kesh. Hajte që t'i lojna.
A përjena që të në qash, se edhe nga shkanu i nga ta, nga të pusht. Ani, vjani, qëtë një manë dhe nga manë. Vjani, mamë ti, po, ajtë sa në po qasë të loj, pro, hajtë. E që pak të gjithë që të në altë. Së po milion këtu. Që po në të mëra nga i drejtu, e gjithë të të? Po, vëla i drejtu, vëla, zjamë që shina do drunë, në asë të. Sa i kua për të mashtronë, se jashka ka manzat se mrena, po ka i këtu të mrena. Një të vishë pakër. Se s'po ishë ngëri që ishë nga se shto që duhet. Po bërë. Po të shabome. Sa, shto kështë e fshim. Po që shabdo le vetë, të subsire mu, në vetë mu. E që ta shte qoj do drunë që atë të bëj. Ja se drunë të marun i të. E së kulli se ti ka shkoj. Karan ka dorë ka orat. Ashtë ti një mëjnë kështë ashtë që të të drunë. E para ashtë ku me ditë ku ka doli në onaj. Qa më më përren shpeja, së reha, ja. Pale ka, kaja ka mojt, ka shku në i të. O mësoj me punu. A ki po kur së nëllët? A i që të mujti se të shka në frim jam të dvejti si të mujti. A me vi, pa i kom bago në të vjetë. A jo i në kaj vjetë për zotin, hajtë se asë mire në bakë t'jim. A i sa të mujti në frim, ato e... Po tash që është djolli që të të drumë të ti një majtë. Po nashta ka shku me bëjt nëjë drumë, a nëjë sen. E që të me vjetë që të rrëti? E në bëllo që të ujin. A në pi kopi drumë në të i qojtë. Le së në qojtë, bile? Jo, e në bu sakita, ku ka ka? Vesh nëse e ka mërë së kulli. Po i nëmë po dalë po këqyri që njëmë se kalëm në i këtë. Hajtë, në po rrëjumë. Po u nga ta. Që e gjitha i nëmë se e kështë paslion të drumë nga ta gjënarë. E anë i bërë. Vladë gjithë kam të uftë ku në. Po e bia për shemu të herë borë, herë për në zëjnë, herë. E kitë flamë ato në i sinë. Ja, po, vëlla, po. Shë me bo, mami. Borë, bële me hitë dë flamë. Se që kjo ku me zvetë. Po, zdole me me shku në i konve që në shpekin amitë. Allo e bëbis se di, bële sot u më shkoj men, jam e qitë një krisë e së kulli i ka marak, dhe pashtë tja qatë më të i mirish. A i në farë flinje, së ku a flinjës, po pëse ma më të ishto, a i nuk, minë jam e qitë flinjë. Po i ka marak. Ty e ta merë menja që mërë është se, ku a mirë, po ta na ma vërë, i një pasuja. E që ka të ashtë me prej në i dure, e po. Jo për në mu së po më rakësi. Se prej, ja, se se me bacër. E ku thove në me shku? Po shkuj në dhjë. Ku ta do të amë, rakë që shkuj në me nëme. Ti bekish me shku në e konë. Në kam marrë mollet të të me të dojtë që në kam mati, po së kujtë i për në ime, taj vetës. Ja, la të së në le vetës. A i në orë shkoj e. A i në të të bërë bukë në diko, është e. Kush me e bërë bukë? Ja, bërë. Më ngrati po qëtë,
Tërbel, tërbel, kërë përvje. Ti përë se më kam në vëllë me pop. A vaj rije, këtë në kryjë kanë me të mërë. Bo, shame bo, që që e kërë, na se mësë me pos, zisha kësh mi bërë. E bëjshë që që e kamë dhe ta, dhe dhe ty për dhe tjallë. Po vla, e rda? Hajde, zonë, hajde. Hajde, po do të veçal të kosh. Ti qo që të dërum. Kjeru i se po prej, shi i kësion e për. Jo, ja, hajde, do të se ke punu të ndikë. Hajde, se ka gotë e të tja. Ma kej dhe dhe? Valo i njëm... ...tërkon e që. Aj... ...kënër që po bon... ...një e pjallë nuk po mund... ...nuk po dojë. Se? Më gjemë të rajë, hëtë në gjështë. Hëtë në gjështë. Hëtë në gjështë. Unë e i qajë atë drumë, i këse po prej ishte. Se lasët burdo që të po... ...dishka u mu shafime. Vëlla Benon kesh u shku u tërit e Baci Jakob, drejti me thonë. Thash, ti thonë be mujtë mu ma gjenë e punë atë lejtë, që të gujem të punu. Vëlla Benon me shpinë nuk përshka. Pa anë jo birë, farë. Falë e në është ta di shka ma atë lejtë, e ta një mënë bële pa. Vëlla shumë probleme kam, po... Ty be të shku për pitë kesh. E sa te ta mingjën që do te... Te u lagoti, te alborë. E poshtë të thurë gartë. Po, qaj gartë ku e thurë ka haj, aty honë do mbena në u dhe kemi pasë. Ta na, aja pjesa ku e ku do e kemi thurë mingja gartë. Që shedi unë e jo, unë jashtë. Ja marë birë, tu ka është e dame. Po e mingja gjithë të konë marat, kemi hangë me ishtë ka pak. Ashtë i pak onest. A një termal e kohë, e ma petë si delë, si botë bo latina. E gjithë ka lakë mu, ka e ka ishë mja. Po, nështë da tu ka dukë, po edhe mi gjenë e ki pak që i lakë ma. Po tu ka është e dome, ajo është i dome bovën tanë. Po që bisa unë gjallë e fulla me to. Po e poshi tanë kohën, vëqë në gjukje me lafe. Edhe se ngunë, sa se dhuna për të mollë, se a ishke pak maj vetër në maj ri, diqysh. Thash, anani mi që ti di thash, ti di ma mirë, thash ti graj. Po, si e po është atë fapunë që a i përdo me thurë gardhë. Nullë, tonë, shpitë tonë. Ta në lojë, benon, diqysh, su merë mirë heqë. Jo mirë heqë, vëlla bërbirë. Po, së ti shka është që a ju pas kam tejkë. Ta në të mirë ati ko, ti janë ti ko krejt jashtë. E ka punë të shumë a mirë se në hapje. Po të sonë nësi sot dhe moj menë, baba Rametlija këmë ka kalzu, a edhe me hapën ka kalzu. Edhe më kalon në manet që kur me gjenë e hujë më se liret. Edhe me kunap e këna matë. Mës më inë hakë, qëto birë o me gjatë qëto në donë ka më kamë. Moj e menë edhe ku mojt menë, i kalzoj mi gjës a shumë vinë që shtu be u dhe ta shiknije, qëto i kina rao dajme. Thash që aty në qosht të që e për marrë, me gjë hajtë, tha ti për më ka zonë, tha ma mirë se unë e pidi me gjë. Tha me gjën, tha unë e di ma mirë se te, ku hinje, ku dole, ahu, ahu. Po e la punë në gardë dhe hajtë se po darë, tha këshyri ka Zabeli, disha përzike, disha një Zabel. U shqit, su shqit, ti se di, i ri. Po vlav jam t'ju kam dish marrë me firmin i Arnon, unë me ka zonë. Ju me t'la me fjallë me t'ranuan. E moti nuk duhet me thirë naunëve një rënë, se nuk është pun me thirë naunën, se nauna nuk mund të marrë me bosë gjithë dhe me migjen. Vaj bashkë bashkë të e më rënë ta, unë e ti të farë punë e të filloj me migjen të. Po ti edhe që s'merë vesh aj? Po merë vesh, merë. Saj është pak i vjetë e sene, po menon që jam i rije të na nuk hollafë ose të bëndi shka së ne, kur ta roke për para majtë, këtë zonë asë cimë më bërë. Jo, bërë ju, se i ma i rije. Nështë ta se ka pas me na qëllën kesh, po edhe pse e njohë mi kush është. Po anë i pretë, këshërë është ka po bane, po ngojë namën, kur mëse le kërkan, më ty më shpinë. Shka është e ju, tja ka më konë e ju, tja gjithë mu në bjerë. Se boba ta kalon. Po e tukë është e bobës tanë. E nuk është e tina, sa e ko tukën, e krejt jemë të ko jashtë, besa ko shumë ma shumë se na. Ko malë të kom të të krytë.
s'ka shka hen me qëtu në. E më sile më qkil. Po fjoll më zbara bje. Jo i nanu në fjoll me bo me ta, jo se ja. Po aj që se vazhdon, gardhën më mathur në apartemin. Alloj benon, për të shpiz nuk kam ku shkoj. Sonet, alo nuk im të enu, mi alu i të mejgjën kërkuj. As i sa uj nuk më vim kur gjo. Qas sa më kalon bobo me që ta, unë jam bolik nasht. E në mushone me fitu ma shumë, a janë ta nazotësia jemi. Po dy qysh i dyshe më dok. Saj, kur, si sene me mu s'ka ndru fjallë, tash po këshu zërë. Jo, pi. Ku me dit? Ajo me botonin ka pos fjallë, gjithë. Edhe me ramitlin në korë rratë se ka janaj. Për pak u shtim e vlot vetin. Edhe të katë kër i ka ndo, me ish kër i ka ndo, në qinë qëll i ka ndo. Se bëgohet gjithë të konë ma i urti. Edhe se ka këti fjallën, se o konë ma i vëgli pi të vaznive. Po i nam pup, se ka këti lafu në babës, po tash na baba nuk është gjallë. Tash kjo do të më mirë me atë punë. Kjo nuk do të më ba i urtë. Po do të më ko pak ma i fortë. Pi thonë jo mi që s'panë se baba në i kalonë, a me shka mërë mu dhe i sërë. Po që ka janë, nuk ba mja këti fjallë me njerë. Sa i qështë qasi njëri është, e qasi mingje katelë është aj. Që shkon e një katon e mush këndër djollit. Zba mja këti dyri janë fjallën, këshure një herë, të rapotat e këmanë, e, kur ta vjerë shpirti vet, atëherë këtë drejtë. Su në mush kërkan, mi gja këndër labit, se e këtë më hollë adin që farë njerëz jenë anë. Oj, që kërën, se një të halon mi qënë tanë, e unë e një më mirë se të. Ani, ani, në nësë për zina vëllarë. A e ko, ko djemë ka labla, ko i bi, e ti e ki vesh një vlo. E, sa të më ishtë djolem, lërgoj e fjallën, lërgoj e... Lërgoj e fitina, sa më lërgoj e fitina. Une, fjallë me nërru me të nuk e kam njetë. Po mi ka dhu, se ku është e jemi a pa. Se babem nuk u kom bashkë budoll, më më thonë veç haqë aty. Ti se që shëtë jam orë mene, nuk mu i me ditë. Po, ka ne nuk jazo për të mamë, hajtë. Hajtë, s'ka shka ba, a i me veti ty besun ka me morë. Mentle t'i dojnë, një dit ka me dek e laj, kejt ka me dek. O birë, a i ko me dek, po t'len tani me djem vetë krit zbeloja. Po t'boba na i kalon, ti boba ma kalon, e kërsosin pushtë o birë. Une për saj përket pjesës teme, une nuk e lonë. Edhe i kalzoj mirë, edhe bili menja, mës t'ja morë që mund me më hinë teknika. Loj benon qështu. Onë nuk e kam jetë me lëma, ta që shdo vetë e rëtë. O njën, onë e pëllqona për marë që atë rënë e për shi mërë, se dhe dojë jam të unirë të shka. Hajtë, jam hajtë shka. E mërdi, se zdo isha me pullë është të modrës nëmë. Po, isha vë se ka qitë të me, se valoj, po, ka të nështë. Mi i venon në dishka të ves. Po, në ti. Ajma përmen edhe molin të zabilja që që i kip. Po? Tha, na motiku, i kimi shi të ke ato molin. Të din malo, pire. Molin që i kim shpatë që të zabili pusht. Që shi ka shi të pire, sa ti i ka rao një këtir e neve që se këtiri në ka rao. E na nuk i kena shi. Aj, tha, na motiku, i kimi shi të ato toka. Po, tha, ati një që i kimi shi, ta kena la me la kur t'vinë pi jashtit, ta me mi dejtu. E aj, i shorë tash, e tha du t'mja nejt mejt, tash a du t'me bo nuk pedi. Po na nuk e kena shito në në birë. Rametlia kur ka dik, para se me dik, ka von që t'malë mos me shit, veç nëse e martim së kullin. E molin të nuk e kena shit, po maza ma ke, që alloja ma rëftyrën shabë s'ka bo. Allah benon a i më tha, ti i ri, thë nuk kukit të e di, ki fa punë, tha, veç tha, na molet i kimi shqit. Unë e di që boba sun ka kaldu që ka shqit madi. Tha, shumë me di e nuk ke di që ka shqit boba jam dikun madi. Ja, tha, po, tha, kimi shqit madi, qështu ka dmej ta, se, tash pu të kishet dhe me ky, ku ka tash t'ja kaldu me ishtë se ku në tek jam. Ja, Allah, ju birë. As se ka shqit boba jatë, pa asane. Atë male këna lonë, për të martojmë ty, o birë. Se dishmi sa kena, sa s'kena,
E për martes tonë e babat, amanet ma kalon me shqit. Vëlloj, be nonaj me sapi ki shqit krejt. Edhe molin tonë edhe dvejt. Edhe qëto e paska bo, ha? Me sa e morra vesh. Në fjollë, qështu. E tash, se shka pijet masanej, nuk mu i me dit. Po e ka bo birë, ti i urt, unë e kur s'kon full. Shka mu mirë me atë njëri. Po, po jabe... me të shkel ty, nuk e kam njët me lanë. Jo benom sa për që jam i urt, unë i urt jam për punën tem, për nerin tem. Se valoj për më më morë toke, në më morë pasunin e babës, valoj nuk jam i urt. Po po më vje, morë, pi kret ti katuni, e kësaj me halle, me në më ndalë zoni zi me thonë që shka boni me migjen. E me në ndalë zoni zi, se për të rinsat, një fjallë të keqe kur su në i thonë. Ma zonë me kesh më vjetë. Po dona edhe një herë musha me zatit ose nartë sa i pa orë dha pecele musha me nërru një dy lafe me ta me këshur. Shka on ka bona, shka on ka menon me kifa pune. Fal, bir, fal. Mëse lekar kanë më të shkelo, bir. Se bol më bo, bolla kanë shkelat në gratin e kur që ka këtë i fjole. Po pe qëtyve Po tira e që ty e fjallëve të ngrati, i ngrati dhe që shkoj. Në 30 vetë shkoj, e omla me, mu me dy e ti ima omla. Se shpirti nja ka honë këmi që jetë babësan. Që bukën buks në kalon rahat me honë, që si mi që ka tel kite. Ani mi shtë këtë da fjallë me bende. Onë u bëjshë a kishë e spimar vesh. Sa më gjullë kena shpat, sa ki shpat. Ta në dikur i thash o minq, nga mirë. Thash, unë e këtë jam të të morë vesh e të thonë. O, më shtu me ta me lafë, he? S'ma qetke. Edhe e alash në dina, thash hajt, ka njerë njeri nuk është edhe bash disponim që shështë. Ka njerë mire, ka njerë keqe, thash zarë, ku e di? E pas kanë ka pa të dvejtat, se një më ta heq. O, birë, s'ka rot t'i fërt me ta më mirë. E i shola nuk del më kur nuk dhe tane. Se valoj, bëll njeri pushtër është. Mi gjeki, Po e dishe i ka përra me diske. E për megja, e në rrug me ka me vlot vetin, se jo të këqi shumë i ka dhonë. Për vetin i ektar, majnë vlove gjysa dhe peqa e shumë ju ka du. Edhe që e paska shita pe. E morre i kuft, ja zek i kuft që paska bo. Ja valoj, në nuk e lonë që se e ka shitu në kamu mirë vesh me të mirë. Se token e bobës unë ma shetaj. Aja tokë është e jemi. E kytë vetin shatullet i bonë. Për mu e më stalojnë asë një. A punën e tokën të emë shaj ka mune, që e kalon baba jem, nuk mundu ma shite. Po, për që unë une, për dalja unë ka zabili vetë kjo i si, shka unë ka bona që. A mos ka bona i senë, veç ti për cila të mole, si t'ka mundësi, po shkoj ka bacia ko, po që s'ka mundësi, po këthej na petesh. Gue nane, fjallë më zba me kërkam, se për këto punë ka dhe gjenë. E tek e fundit, i thirë mi plesh në me plesh nuk i të. Se mos t'i ka shku, kungullit për mi uja t'ina. Se bolle ka shkellera me t'lin ty nuk t'lja kuar. E te, mos e shtuj me ta, sa e që shtu ko qef. Po, bëna kështë, ani i vas një, vapor s'posh, te ke fundit, i t'irë mi plesht e plesht me këtë fund. Ja, ma ja, qështu taj, mo ju s'ka mu bo. Basha ashtu, nuk mu i melon që s'punis për boj, sa e që ashtu, që mu mbo bo dal, mu me mu mashtru. Po, bir. Po tut na po të vonaj sen. Në no, më po qona. Po qona po i që po dalë po këshyri. Se më ke marrë të drupi që i nga. Haj. Kujdes o biru.
pëlqen. Alla be giftav të shka bre? Po, vada. Se arë që të dritjo ba and, ishte nga për venat vet, e si ftav të. Edhe në zjomën e mu, isha me drun. Na, i po të mirja pas i bo. Po, në të ki kryta, është të rejtë, shë një dhe po? Ja, ju, i bo në krejtë. Po, është ka i të bote që të? Po, po, që e një të një të më tegjnë, që të? Sa po rritë po marve. A i të po va? Po, i bi po. A në, në, mi një veloj. Po, me vlaven shka fulje? Ne moj bi. A i mi që ajo të kishtë të zargelin të une, që të kem të po lavë. Po, ti pse këtë ishe se? Te një vlaven të anë falë, që shvillën gjokë kemi një herë. Nuk po me këtësy është me punë. Po i nëmë që ishë moj malin e ka shqitën? E ke shqitë pi edhe malin. Pa jo ka ndesh marrë me ju vetë juve? Jo edhe më na vetë, pa i së këndosh me prej keq malin. Se ra me t'lija, para se me dit, ma kalon amanat që kur ta martëm së kullin me shqitë. Po i kishton së kullit që e ka shqitë, më atë e ka shqitë, ishe edhe me i malin. Karanti ka pështil djoli, këta thonë bashkari i këna to. Shka për djoli, këta thonë. E zbojt djoli dhe ishë, po për shbojt më të ranu. Po s'ka faj i nëllë se këtë ishka do të melon për vitin. Këtë njësë martuot, fëmime të vetë shka ju ble. E më i bi, këta si mi gjë është taj. Gjëti ka unë meqë dhe i ka unë krejtë, po shka mi bojt. Shka mi bojt, me to njëri zdi qysh mosilas, qysh me fullas. Ko për taj kërka, që si kryje ko. E ta është apo të njëve po? Se në nësë gulli duhet ta më spezatit i migjën e kënë në të pulli edhe njëherë. E në ta shqit për i me, që të paqare, me bitë të me thirë gjinën e me këshyrë, mi hi me gjengë se pune. Se e nësë zbja kur kësh me hinë, me gjengë se aj njëri shpirëston e o. Hin, hin. Për që të e në gjinja? Ko pleç, halo. E pleçnojnë këtë punë i bi. Po i shohë dhe su të rënu. E si e ka pisu rëvend të me po dhe qëtoa. Po thonë është ta mëse ka ngutë së kuni. Me këshu që shkore e gëndi obli. Po ti bëm mirë fole që të kur ke edhe vlave dhe. Ti bëm mirë e një farmigje kërë. Barë më aki e ka shqitë. Joj, për sa me ka e edhe shetë. Për shkajo t'ju u vyta e t'u ka ti, mu ka t'a di se e ka një kam për mi dhej një në dhej. A, më bi, me menua i ti i kënë, a i si kishë bëgë të senë, oj bjeja. A i së është të menu ti i kënë, e që i ka po të vjetë e... Po dhe nuk e ti shë e ka vytë me shqitë. Se kërë e këna do tukën, një e tirë koni ti gjusë i june. Se ju tukë e shumë edhe dhe atë tjetërin marë, Izabel, edhe qëto ju tukë e shumë që ne ka në. Po qësh e ka shikë të pavejta pa kalëzu. Qësh e pas ka njësë mi gjami shitë, pas ka mi shitë krejtë. E jësë pas si me morë vashë korë. Jo, jo, pak ma ka dole. Dhe sa o kona me t'lija gjohë kur s'kon fulli. E për së fullin, edhe plume t'i dalë për bërë. E sënë t'ma kanë pejtë djolin tem, e asë tukën e djolin tem. Ja. Dhe sa o kona me t'lija gjohë, në veki, oj, pisnike, më s'fallë. Mo grejam të kese, o ne vloj e kam e di qëfar vlovi kam e, pët më shana me sen e bërë gjohë këtë ngu. Ma mirë kështë të ke më s'fallë, a valoj për djolë temin, Ka me kërësit edhe pushka, e ka me po pushka, me ka me tonë mërëjti njëri ta. Se s'ti ka shku, që shi ka shku, ishe e ka bora me t'li saj. Po i kur t'ja ka bo vlavit vet, shakoj në të që s'na i ban neve. Uaj e ban, po s'ko me gjon unë. Ko ka me bo, s'ka me mor vesh, të e asë vlavi jam. Po i bi se zgutun kur kësh me një bërë shështër me ishtuji. Sa aj zot njej molit që e pas ka vlej molin nga randë se ten që s'na ka kaldo migja. E kur ti hina dhe plesh në plesh nuk e t'pun edhe aj vet hikët. Dhe t'ka dhe ale se kur t'fulli burrat është pak më ndrysh.
Se, i kam lajtë si vejtë me jasë bura ta së kërkam? Oj, bishu, se i vejtë se koqove. Se i ka vënë, hajtë se jeti me hajtë se vlavit së rëgjohu. E t'ja pëshesë. Ai që shmonet me bo këtë sen, ai vëtë që më së më kaun ngjit në të katë vejta. Shka të vëtë me hinë në të katona. O, ai është i pakonest, oj, qëka, ai së ngjit në kërgjohu. Gjëti ka më meqë. Gjëtë tjë dhe dhe kur janë do me bo pëtoni në gjëtë të konë qështu i pangimu konë. Po, i shova zë puna dhe që atë, i shova, po tam e veqe kanë gu t'jollin. Po ta këshyri. Se valohi... Valohi që shë bo së kurin në e puna keqesh? Ani bjani, ti, tu ish... Ti vish pun dhe t'ua këshyri e mësë fatej, të puni kryna. Se dhe bollish t'jollin nërvaz e... Ju vëlla nuk e kam njëtë më përzi. Vanë e shatë anë, anë nuk jam... Anë e bi jam këtë shpi. Nuk kam e shku dikon. Erë të përta. Po bi e këtë shpi. Po... Alo e bi si marku. Anë i nëmë po lofi, lofi me bja. Unë e në hisën e bobo, së në qëtë e burri jam. Jo, vëlla bi. Po... Ma mirë me shukot këtë punë e takshim që po bo. Se po nërvozu e tjolli e po më nëjma. Po, qëja shatë me, qëja hise, vlavit leja e, apo varmë nesër bëllët me familjen e vetë, edhe ajë do t'mi ullon t'i shka fëmive të vetë. Shka e vojbi. Në zë më keqë. Shka është në ndurë, s'po t'i shka me thamë më atjirë. Mirë ju, po te ku, e pas ka shku zotin. Po që s'pi vje morë e mi gjës tonë se, me thonë, ku a mi a dhon krejt se veç dy fmi kalon e një gruaj që qam. Krejt dhët mi a dhonën. Me tuka me krejt mi a lonë më sëkullit. Me hitë cilimi për pora. Oj bi, nësë për në nëzërmën a lonë e tu. Po mësë në mërë që tu nën. Se është që si njëri pangopët është aji. Se i ko djemë tjarë si ko të natë mira. E me këshu mëna i gjithë me Zabel. Që ti shë e pas ka zonë udhën Zabel i se. E me nërvozu djollin palitje. Valla në mëjnë anemë s'po di shka me tonë, ma. Veç i shola nuk bëllë t'ke ku ma keqë. Jo, pi jo. Se mirët në. S'po shka bëllë ma keqë, po... Se di. Na s'kene e sope u vlavin të në për tukë. Po bi t'i besi po do t'o gojë a shajtë kur. Po jo i nëmë po do t'mi menu edhe t'kë qijat. S'po shka bëllë dhe kije këto. Ne pas shqip, po mi hi me gjenë. E ata... Lesh të katunit e plesh në e këtë punë. Ata din ma mirë se shka me bënë, tani. E një rafë mirë ku nëntit të emë, një t'i grafë. Se se ko mirë heqë. Po më së ka mirë i nëntit me fuj me miqën përë. Valla e bebi se ti. Ta këshyrë mirë së gulli ta pojë për shkaj mësë 58 i nëra. Ko t'jen djalli pulli dhe me djallë, tani këshyrë mirë shako pojë. A i leqë një qëngalli i ka. Me boj dhe drumë, me boj kitë punët. E më fukësh me dole në male. Ta është edhe i pas ka një gojlë edhe kësa i punë. Ne? Kur ta kemi i gjënë e hojlit. Se dhe me mërë nga të veti tjallin dhe me jam suda punë dhe me mërë nga të veti ajë. Shko dhe qëtë punë tjallit. Mi bi. Fëllë i nëmë. Une po qëna, po shkoj për kollë dhe qëtë furë. E mi pjek qëtë të bukë. Pa në i nënë, atë vitë një maj e dhe. Jo, jo, këshurë pa nëse në që të më nënë atë, së më të alëgatë. Në të bukë në zëjtë a hojnë për dohë. Pra me morë qatë fshi se me fshi pa më që të dohë. Hane,
lodhe o ati një oka? Dhe e shkete mos. Qa kjo është në kohë purë, vëllaj, ku ti shkaj të bëk të o? Kur gjo më dole pak se shtu? Kështu këshirë shtu pak. Dhe gardhin që da. Dhe po të qatë të shëti? Të anë të pushtë në atë në prabër të unë, ta shopa s'ka ndonë. Në prabër? Në prabër të emi në. A bori, e ta bori jema, bori vlavit. Ti shto shta bori ke edhe oshpir. Po po, ku na po po. A po me di qka i të bo. Se po qo që i të moti shka me hau, pa po shka i të bo, sëm të sa të marrë kërka. Po shka i të bo na, shka bojmë na që kemi ka du qas grava ti. Për kënot, për rej, ka dhe zjarë me ti qa të i bani që ti... Po e për një oka, burë e gru jam vetë këtë shpi. E, sa u kalla me t'lija gjallë që jam përzi, po ta është burë edhe gruje këse shpje jam onë. E, kësha po të shafë me di qka i të bo këtu. Hajde për hajë kusë. Paske zonë, paske qitë zonë i naltë. Valohi bre, e për një oka, jo i zonë i naltë, po sa u kalla me t'lija gjallë s'këm full. Se jam njërë veç burrat, e kam full burrat, po ta është burë jam onë këtë shpi. E, njëta do fjallë, do rene, e për t'jolteme një dalja dhe pushkët të bërë. Hajde, hajde kuftë, të ka bërë dhe gratë me qitë pushkët? Halloj, kur t'osht kjolla për t'jolin të më po. Hajde, djali jëtë, t'osht me disë mirë se është një pjemë dhe djali jam. Këto është kjo ven, kjo bërë, të bërë e në të mjetë dhe t'lavi tem. E në mi pa që prunë t'i pi baba stanë këto shpijat, si t'i ka thonë baba jëtë dhe plongën me t'i prunë këto, hajde ka të muhtu i këm prunë në qëtu. Unë si këm prubi babës tanë, për amet lija mi kalon amanet mu. A to shka ti kalon amanet ty e djallit dhe këtu edhe neve i kem na, e djunat për mija. Mu nuk ka nevoj me mësu kërkosh esh me mda fetfatë këtu. Fetfatë të e dojmë na burat. Allah i brej për njoga, në të temi një. Pra edhe për haj kuft. Po për të kalzoj se edhe ata jetime që mi kalon vlave, unë i kumë këshirë, unë ja kumë bëhë këto. Si tjetë pra, a bërëjt e venë jetë edhe këto edhe këtë shpi, unë ja kumë bëhë. Unë ja kumë bëhë. Po masi paska orë punët e që të po, masi paska orë dhe folë gratë, thashtë për të kartë i kështo. Thashtë të në rënë e fili, kam hi mi quë mi drejtu. Dhe kur t'ju qesë të e shpi atje, të ne e shetë i qatë herë të këshirëmi që shbojnë vlafe gratë këto. Këtë shpi, ma kalon burë sa kanë gjallë. E këta varë, e për këtu i dhe është dekë më një më hekë. Edhe fmine me. Dhe për që ata e tima, unë jam nële e këmë rritë. Mërë, unë a dekë atë gjallë për ty, që apë të bënë lafë për ty, por zotë në nëmë për staj e tima, më të vërë, që për ty që apë të bënë lafë në hesë. Për që ata e tima janë të metë. Po, te që të paska për një e sabit dhe më thonë? Ku anë i se kalë më kënë të ati? Ka dalë më të lypë ty. Në shkom po, pëse me dalë me lypë mu? Po, e ti në te ma mirë. Në kështë të zabili, kështë të ora, kështë të kështë të këshyru dishka dhe kështë të thusë edhe të thurë gje garda edhe e posë të tash përshën që këtu dishka paska. Nga pokë, që apë të më një herë. Sa kem gjallë që shpi vetë në adhe onë, e më të këpësha onë është së kulli. E kam edhe onë e këto një moshkull që kullot për shpi të vetë. E për të hepë një fjallë për masim shtinje, fjallë të mërëma me qitë pora. Ti kur s'ki më kullë hesha, kur s'ka me tarë rani, ti më kullë hesha. Sa tjetë që kjo gjallë, që kjo migja, që kjo migja i kesë. Që së kërë që më gajnë më lavi, në kena më kullë, ti s'ki më kullë kur. Për shpi të më kullë dhe djoli jam, e vetë në anë. Po ma përzi më abetë. Po, këto sene u këndish mi furja dhe me neve, e ju veç krinë veti mi po krejtë. Ma shkena vetë në kur, grotë që kanë furë, që kanë thonë grotë ledhë, ma abet grave, por zotin e lëmë më kalëzën ti muë. O e fene oka, për shpitane mërë më kullë ti, o për qito në e pëtam one kulla, se burë e duja one që të shpi. E që ta dhash një fjallë, po që nuk duhet mi a thonë këto grave, për qëto, për që të venë, për që të shpijë, për që të vërë ka më kullë, onë. Që tash për i presë, për sotën vinë gjemë, dhe ata pjoshtit, kam me dohë ketë, kam i dritu këto sene, për mes kam e posë, laf me ty heqë. Allah bre, kuna këto sene, e këto tu ka janë dohë kërë kërë amatlija gjallë. Ti mund me dove shtukën e t'jam në to. E di unë e mirën e di kur janë doshë janë, e di unë pak ma mirë këtë punë, e di unë kur do, zabili e tuka, që shikin milone, se s'kena po men që i përvjen puna që shto që për në lënë vlavi para kohë. E di unë atë punë mirë.
ti rre rahat. Se për shkak se më duket ti e paske mundsh të sakulin se mi tha sakulin pe kit Allah me bënde gjë të të të. Po unë të jam ju. Po ta kishë dish ti vllavin, e ti kishë dish smin se kishë Izabelin. Edhe çfarë më përmend, më mos më përmend ti vllavin se mua zemra flok kum çeti më përmend vllavin, a? Vallai më ti zemra flok, ishte kujdes pak më shumë për të tim. Po shkaj kom në gubër të isha hati kalë të pëti mua. Po qish kom përnua dhe kena hapë? Po e kom lënë në thmine keqë, mitë keqë që kom lënë ketë për ju e kishe. I thashti paskarë puna, me ngrej pushkën në vesakurin dhe me tyja? Jo, ta man puna. Qish ta man puna, po ti thashtë se unë qes pushkë, kur në kokë i vesit pushkë mu? Valoj më susil ka djolli se asë nuk një. Kur bot vjarë për djolli të avin, një heqëme. Se një vlavin tem e lejë më kunate. Ko ka ranë me ishti lafet me gra. Se besën të pas qalon me burra me pas ti lafet e që ka është lafë s'kish me bon. Pallë të gra dhe më herët, burra dhe grujtë se shpje jamon, qysh dush ishti na fjollë. Po, mës me dollë keq për a katunit, është mirë të sënë e mëna vete, mëna kaltunit. Më leti katunit se s'kem jeti me drejtu katunit e me drejtu gjinin e muje. Ti këshirë, ka dhe zjarëmi në tamë punë të tu, atë që ke bo, bani dajme dhe më shëpazitin këtë unë baba lakit e tu, këset, vlavit e të mejës e të zabirit. Mo, se fjartë nëve e në këtu, fjartë rënë e në këtu. Alloj bre, e për një oga, po fulli, se që atë malë ma kalem burri a manet që kur ta martoj, gjollin me shqit, e ju më ma shqit e, e mi që djemë dhe të jashtë. Më në më se bojt i atë gollin e shesa, se shesur në shakon bone për tu baba lakit e të vazni lakit. Mirje, shka të mungu t Nuk të mungu kur gjanë, të anë të mirët e kemi bon. Po hajtë që ka të zërë një udhën ty, Izabeli, që e këshitë. Kur i kitë anë të mirët e i kitë jam kjarë. Po nuk jam dhe punë gjoga, të shakëm shite, shakëm bonë. O e për një auga, unë e një djale kam edhe që ato, këshyre mja shi djale. Po shem e të thonë që ti nuk e ki edhe një djale, është djale jetë dhe djale jemë dhe djale jurë në shtajtë. I dion e punë të tu, këtë Izabeli, tarav i dion. Hes ka shumë këtë në kërkush më këtë punë. Ti ves këshirë punë të tua, ka dhe zjallë, me që ato edhe më zgatë pashon. Qa kjo poter, oj nan? Hajde, bi, hajde. Qa, shka jim të bolla? Alloj që me këtë miqin tanë. Se jam su këta më nashker gjithë se jena gra. A mësë është e bomen tjo në shpi, në këtë shpi jam burë, e gru jam vetë, e vetë e di që ju më rritu vë jetë nga. Se shka fami që? Se, ta shte më duhë në këtë. Shka i të bolla miqë atë? Pa që ta shte dhe qikër më shmeshti pakatin, më shte qikër më shmeshti se Se jem sukti që shtati me fulë. Jo, mi gja kur gjosëm të punë. Eq kur gja, mi gja që të tukur kështë e këshyrë, që të kështë të thurë një gardë dhe që të punu ka pak. Po shë janë këto hapa, shë e të shku përsh dhe për pjetë. Po shë janë bebi, shë janë që kanë këto punë, punë të grove, punë të qikave, ati këtë ma betë se. Po jo, ja se i kum një të lofe, shë ke boti për a vit njive. A bashkë dhe që të e ke prua punë në mi gja? Për shka brevi, shka i të djesht me thonë, kalë dhe i migës. Ti të djesht me nëjë morë krajt, molin e ke shqit, ta shmi alisë dhe tukën që do shana ka mitë me nëmë shqita, e sokurit shka pijet u migë. Ko bre migë bollë dhe sokurit dhe nga kena bollë, ajtë se lafet, grove lafet, kënë të punë për juve. Lofë të janë punë që përnuën edhe... O, kjo po tërë. Hajde, Gjoni janë. Hajde, super. Ju një ta nga ka qela pa fri mirë. Shatë të ndohë dhe mitë. Mitë a kishtë dojnë... Ti një këhopat e vetë, pushte për pjetë. More tha shumëron e kusha, o mëtë në kusha, atë e ju një ta të pisëm. Jo, bjur jo. E poshti të më tukën, e pësho që do me ta shita që të rëtukë, shë e ki qëto. Se në ma sënë s'ko tjetër. O miqë, apo në kalzon drejtë, shka e kinë nërmen me bon. Shënë këtu hopa këtu, shka e këtu montë o miqë, ka hutë në i sena, kem shetë në i sena. Kalzona. Kalzonat një mojnë allëna. Sokol. Godjelim. Po të në të lofe që bonë, nësë grove po... Janë do sërënë pa dritu, janë do tukë, halo pa dritu mire, të zabirit dhe qështo. Që ta migja kështë të këshirë, pa kështë të imote, me këshirë shka janë, ku janë, tek janë, që mi dritu do sërënë mirëve, miqësës. O, Tjoljem, ata thëtë në manila.
Tu, ka hisa që ta kam ty, janë do mati. E s'ko shka mu do mo këto. Dhe nama s'ka pull kor, po ta s'për ti këm e pull a vla. Në bëll ma bo. O miq. Nuk jam të mujt me të kuptu ku gja. Shumë ka lajsht, miq. Se na për miq e kështë shi Zabeli. Zabeli është shi mati, o miq, Zabeli. Lieti, Zabeli është shi mati, po... Kena Zabeli sa dushe, kena mati. O miq, nuk është shi Zabeli. Po e ke shi, o miq. O shi të mati, o mira, e po... Hajde një kënë të rijat, mija se këtë rijat. Zabeli është shi të mati, po lehet ma be Zabeli, po... Nga fërflofe se së tashtë të mërë avesh se dhe gjithë të gërë dhe atë i kërë bonë Allah, po në poshë se me fjallë të nësë të unë i të fulë. Jo be miq nuk fulë me fjallë të nënës, po po fulë me fjallë të babes të. Tash është baba, nuk jam asë sukulli, asë në nëja. Po baba jam. Fjallë të ti pu ti qesë për para. Unë me sa e di be miq. Kyve në konë hënë do një babës, së dhe kam e mitë. Besa dhe Zabeli u konë i jodi. Ti e ke morë o mingjisë të tonë, ma t'i kohë. Qo se ku, ku qitë keqë, ke mitë keqë. A një be miqë, krejtë e shes t'a jepë ty. Vesh mësë më t'lonë keqë, po ki be miqë, mirë be miqë. Djenë t'ja është po, pore po, i dore po. Tokë, Zabeli, një e këtër ti e ke morë, gjysë e këtër e ke një lonë babesem. Edhe qatë gjysë e këtire be miqë u qohë dhe ma shite. A pep pe përvi be miqë. Hajliko, po shkajtu lypë që tu në aborteme me mëjta ti. Që tu shkajtu delësht. A po do me t'kallëzua? Mas e hini që shtua? Po be miqë që... Që po t'kallëzit? Du me di. Që me qatë Zabelin që është qëtu? Kom po e djetë du e thurë që tonë. Me qëtë pjesë që kënjena. Edhe tjerin flanë e ke kumë shitë që shkojnë me arën temë. E kumë shitë temë. E ke shi? Po, e kom shi, se është e jemi, e kom shi, pro. Masi po dëni me ditë cilë është e juve, cilë është e jemi. Edhe në që shpinë, kujnë të ne që do. është e jemi, një kon shpit vjetra që. E di mirën e jute, e di shumirë kjo. Pa hajtë kishtë vlavi që tjerë në shpinë matë mirë, e ja kom lënë ato. Se për ndyshë, krejtë kam e shi të dhe, hisë du më një bërë për atë. Jo, be miqë, sa t'jam gjallon e dekë, pa e me shi ti kurja, edhe pi shpis ti kusën e përze. Se kjo shpi është e jemja, po mos kuftë e jemja kone babes tem. E beba em ka deke, une jam tash ventina. Po ishola bile nuk i gohën ati vlavit tem, se kur njetë nuk e kanë gjithë, kur hec, keti këm bone, unë këtë shpje këtë plan, keti këm bone. Veshën që i keme sabat, tishkën këtë Zabel, tishkën këtë orë, mu më rrafë shkohë allan dorësëm. Qështu kënë përbëjt? Po në se këm do kur, se këm thonë këto fjollë kur, po sët qatë shumë në me ju të më ka nërvëzu. Qatë shumë, sa që i kishorën, aja me doktor, mi ki përmen ke gjinën. Grotë kishin mirë me që gjenë. Nga se kërë që vëtë kërdej. Për që të mështë i thash, nuk du mi përsërit asë njëre. Ku e kumë kumë dje që e pojë. Me orë, tjeri këto është e shetë, ke punë është e kryinë. Po për sotit edhe shpirë në malëshu me shku të shpja vjetra që. Që? Valoj, bemi, ti bëm shka dush. Për Zabelin, mush mja pohojrin, sheja. Po e alon dorë të zotit. Njërësën tem edhe të babes tem që e kemë ura që kur i dosh më zdoj. Nja e dyta, për qitë pjesë që tu që punë thurë. Valoj be miq, më dek, po, a njeri që du më mundu me që korja. E ti mush mi shit, shit e be miq, se të pas kam lu haromi të në fët. E graj be miq, se për shpis, ti kur shumë të. Po, më që që komendon në najote me qitë pushë, se unë qësë pushë të kemë najote. Në najote komendon me qitë pushë, ka të. Ti për më kalëtën muaj. Oj, no. Tëri sot këm duru e këm respektu se ka miq. Prej sot dit bendana em ko ka shku që tu me dekun, po, e këto me lomënja. Jo, prej se s'ki me dek, të s'ko me dek, ko shes, nuk ko me dek, ko shes. Ti shko është tina që ma, në thuj, shka mos gjori dhe këto hajdi lije gjelem. Këtu po më pithu lije gjelem para mija. Unë se kom shtit gjelin të më kurë, se përqa to e ka amë në sokol, se sokol është. Unë e dija ta. E ti se ki venin këtu heq, e më sumir me gjel temin më shumë. Unë se kam venin këtu, ti ki venin këtu, në bërtem shvitema, në gjelem. Hej, hini ju mrana. Unë s'du me gjelem e fur heq. Jo, hini mrana, se unë e dretë e punën me ta. Unë ndërtona me migjen, e ju hini mana se unë e di se shkaj thamë këti, edhe po vijë. Jo, e hini mështë, të shpia vjetë ashe, më njerë dhe shkëm, bërë të mështë mille, hesë, të shpia vjetë që më jatë qërë. Hesë, bërë, zdo me një për këtë punë. Kjo një të hitë shpit vetë? A ma pro punën qështu, në shpia në tema, pas ka orë gratë me sunua? Jo, be mi se s'ka në orë gratë me sunua. Na që to i në vetë, o migjë. Kini mrana ju se... Qëto një me nga kalon, boba, e rrugallu në fiksa i Hini ju mrana, e unë e drejtona me ta. Unë e di se shë drejtona me ta. Kjo punë është për burra e nuk është për gra.
E burat hane do një kanë zhjetë problemet, oj non. Për tere sa të kam zemër, e shpyrt, e që tu të mrejni damar. Jo be valoj, jo mi gjajem. Po njeri gjallë në tokë teme e selam e hi. Hini ju mrana sa në drejtëme to. Go be mi, shëpë të ta. Hajde. Po e kësaj dite. Që kjoj venë që tu pari shka është. Ti mos kishka lypë që shpiteme më korë. Por që si mi gje, ula mërë të koftë. Që ku është ula, edhe më kurë sytë më stiposha. U gjekësha, u farofësha, mami i përgjegna, po farona vetë, se sa ti me ardhë, më ma shqit me tukë, e më më qitë nukë, dhe se së në shetë, njëzën e babës të. Se ku më shqit të përgjegna, se më shqit të përgjegna, se më shumë e zga. Se ku më shqit të përgjegna, se më shumë e zga. Prej së odit, më të ma froka shpia se s'ki vejtë. Dini të shpia vjetë, hez më shumë rrë shpia tem, bro. Hajde, provaje. Po, ka me ardhë, ka me provu dhe ki me po. Hajde për haj kurt. Pas kanë met gratë këtu, me orë me nëre pushkë. E me mda fetfa në tukë tam, në tukë babalaki tam. Hajde haj kurt.